Përshëndetje dashur teleshikues, të Radio Televizionit Shqiptar. Ja ku i takohemi sërish të bashkë, por kjo do të jetë hera e fundit për këtë sezon, pasi jemi në puntatën e fundit të stacionit Rozë dhe nuk ka më bukur në fakt se sa ta mbyll me katër miq të ftuar këtu në studio, kam katër gazetarë profesionistë, të cilët do të flasim për ngjarjet e vitit të showbizit shqiptar. Pra, më duhet të themi që këtë vit ne kemi pasur shumë ngjarje, kemi pasur ndarje, kemi pasur skandale, probleme me ligjin mes ish-çifteve të showbizit, por gjithashtu nuk ka pasur vetëm antë këshia, mund themi, ka pasur edhe gjëra të mira, siç kanë qenë ardhjet në jetë të bebushave të personazheve dhe vajzave të ekranit, kemi pasur romanca të reja, kemi dasëm, presim gjithashtu edhe shumë gjëra të bukura, sepse viti, do të themi, nuk ka mbaruar ende, kemi edhe disa muaj për të parë nëse ky vit do të mbyllet bukur apo jo. Por ne do të komentojmë ato më të bujshme, do ta nisim me të ftuarit tan, Angjeli Dikolli, gazetar. Angjeli, faleminderit që ke ardhur. Faleminderit gjithmonë, është kënaqësi. Krisa, ti je. Pegja Troksi. Gjithmonë. Faleminderit që ke ardhur, dashur. Gjithashtu kemi të ftuar Julio Doku, gazetar. Faleminderit që ke ardhur dhe Klotilda Harka. Faleminderit që ke ardhur. E nisim kështu, unë fillimisht dua t'ju pyes një herë të katërve, nuk e di si është dukur ky vit në showbizin shqiptar, pak i zhurmshëm ndryshe nga vitet e tjera? Është shumë e vërtetë, Krisa, në fakt ka qenë një vit shumë i zhurmshëm dhe pa diskutimi nga ato vitet që për sa i përket gazetarisë së showbizit dhe ne si gazetarë të cilët merremi me showbizin, do ta thoja goxha me një perspektivë të vërtetë. Ka pasur ndarje, kemi pasur bashkime, kemi pasur ribashkime, kemi pasur ndarje, divorce, një vit i cili ka ushqyer goxha këtë pjesën e portaleve dhe ne si gazetarë të showbizit kemi qenë më shumë aktiv se kur. Po, duhet të kemi pasur një zhurmshëm. Absolutisht. Dinamikat mendoj që kryesisht në Shqipëri nuk mungojnë asnjëherë, sidomos kur i referohemi kësaj teme. Ne jemi popull mediterran, jemi le të themi shumë afektiv dhe si pasoj shumë të ndjeshëm nga kësaj tipologjie tematike, kështu që gjithmonë ka patur, por ky vit le të themi ka qenë më dinamik për shkak sepse për mënyrën dhe qasjen se si kanë patur çiftet ose ndërveprimet me njëri tjetrin, për problematika që kanë hasur, cilët kanë qenë këto personazhe dhe ndoshta e ka bërë disi kanë bërë më shumë bujë se ato të viteve të kaluara. Edhe mendoj se dhe ata që nuk kanë pasur interes në showbiz. Ka marrë për masa të mëdha, ka marrë për masa të mëdha, plus tani me rrjetet sociale është e pamundur që ti të mos jesh në njohje të paktën përciptazi ose lehtësisht të një situate që ndodh mes sidomos mes dy personazheve publike, por siç e thashë pak më parë, kurioziteti më i madh është referuar pikërisht personazheve që kanë qenë pjesë e këtyre tipologjie debati ose dhe kanë marrë absolutisht vëmendjen publike maksimale. Po. Julio, si të zhdukur ty? Po, mund të themi plot gojnë që ka qenë një ndër vite më dramatike përsa i përket showbizit. Kemi parë që gjysmën e VIP-ave i kemi vënë në gjykata këtë vit, se ka pas shumë ndarje. Por gjithsesi në fund ditës këto skandale na bëjnë që jemi pak më aktual dhe më aktiv në rrjetet sociale. Po, Klotilda, në sfirin tënd? Unë mendoj që ka vite që showbizi është bërë shumë dinamik, madje ka eklipsuar dhe lajmet e tjera të politikës, dhe mund të them që showbizi, Kronika e Zezë dhe Kronika Rozë janë ato që qëndrojnë në top listën e lajmeve më të klikuara. Aq më tepër kur bëhen bashkë, kur ndonjëherë përzihet Kronika Rozë me atë të Zezë, është edhe më mirë për mediat online. Se klikojnë dhe më shumë. Mendoj se kemi pasur shumë punë këtë vit, ne duke u marrë. Jo, mendoj që kanë pasur edhe probleme ligjore, duhet të themi. Jo, çdo vit kjo histori është, por nga që është viti i fundit dhe kujtesa është më e freskët, na duket sikur ky është viti më dinamik, po edhe vitet e mëparshme kanë qenë mjaft dinamik për sa i përket. Kjo tregon që njerëzit e famshëm e jetojnë një jetën në maksimum dhe në momentin që jeton një jetën në maksimum do kesh edhe dashuri, edhe ndarje, edhe divorce, edhe fëmijë, të gjitha jeta në të gjitha dimensionet e saj. Po, nuk e di nëse mendoni që deri diku një pjesë e tyre mund ta kenë bërë paksa edhe për të qenë qendër të vëmendjes, pra mund ta kenë përdorur pak jetën personale. E kemi thënë gjithmonë që është përdorur në fakt si një strategji marketingu dhe është ky tok fjalë se i cili vazhdimisht është përdorur nga ne. Unë vazhdoj të mendoj që pa diskutim që ka pasur strategji marketingu në çifte dhe në showbizin shqiptar dhe kjo lloj strategjie marketingu ju është kthyer më pas dhe përkthyer në të mira për sa i përket karrierës së tyre, për të ecur në rrugtimin e tyre, në karrierën e tyre, në muzikë, në aktorim, në fushat e tyre respektive, kështu që ka pasur strategji marketingu, absolutisht, si çdo vit tjetër edhe ky vit.
Nuk di Klegja, për ty cili ka qenë lajmi që të kam mbetur në mendje për gjatë TV-t? Deri duke pasur dhe interes të shikosh si është vazhdimësia e saj. Të them të drejtën, nuk di të ndaj mes të gjitha lajmeve, por edhe unë besoj si me shumicën e pjesës më të madhe të interesit publik, besoj kanë qenë ndarja e Princ Lekës me Elian, duke qenë se... Se ka qenë familje mbretërore? Familja mbretërore, mënyra se si e gjithë dinamika ngjarjes se si u zhvillua, le të themi të gjitha paqartësitë, të gjitha konfuzionet, raportet e reja, domethënë le të themi që kishte një dinamikë shumë komplekse që përveç se të kuriozonte, domosdoshmërisht ne shkojmë edhe le të themi ajo që merr më shumë vëmendje publike, tërheq domosdoshmërisht, ndoshta edhe krijohet një sugjestionale si situatë, sepse duke është e insinuar ti do hapësh rrjetet sociale, do kosh një lajm që ndoshta ti momentalisht e ke fshirë nga vëmendja jote dhe nuk ka më interesin tënd, po domosdoshmërisht në momentin që ti e shikon do ta klikosh për të parë se çfarë zhvillimi ka marr. Kështu që mendoj që ka qenë kjo. Pastaj palën pastat e të tjera, por besoj fort që ka qenë një ndër ngjarje që ka patur absolutisht interes nga publiku. Nuk e di për Julion, diçka që ne gazetarët e kemi tonën janë dhe her pas here luajm pak me titujt ne. Kemi tonën. Dhe nuk e di atë kanë gjallur diku interes për të parë akoma dhe më shumë çfarë realisht po ndodhte mes ish çiftit Elia dhe Princ Lekës. Patjetër, gjithmonë titulli është ajo që të shtyn më shumë që ta hapësh artikullin më pas. Historia e Princit Lekës dhe Eles ka qenë shumë të rënditse se ndoshta ishte edhe për shkak të banale deri diku banale. Për shkak të publikimit të videos. Po. Po, edhe historia doja të përmend edhe historinë e Majës dhe bashkëshortit të saj, po ashtu ajo ishte një ndër historitë deri diku të rënditse. Dhe më parasysh që Maja kishte atë personazhin popullor me këngët jugore, ishte shumë e mirë në publik. Dhe u përfol për jetën personale. Po, momentin që pasaj doli videoja, ishte skandalose dhe shkaqet ishin pashtu deri diku materialiste. Po, nuk e di Klotilde? Jo, në fakt. Edhe për rastin e Majës, po, historia u përsërit nga jetës profesionale me atë personale. Po, domethënë historia u përsërit nga historia e Princit. E njëjta gjë, doli video, po ashtu dhe tek Maja doli video. Dhe ishin të dyja çifte që deri në momentin që ndodhi kjo, ishin ato çiftet ideale, si të thuash, ajo dashuria e vërtet. Por ka edhe kështu, ka dhe një anë të mirë, sepse si për Princin, si për Majën, po marë këto dy personaje, po e marë Elia, se Elia ishte, se të thuash, ajo që edhe u lëndua dhe më shumë nga ajo histori, pati anën e mirë, sepse u klikuan shumë. Erdhë në qëndër të vëmëndjes, edhe edhim të gjithë që personajet e famshëm e duan pa tjetër qëndërën e vëmëndjes, si për mirë, si për keqë, e duan. Ti me ndonë se duan që t'jen? Po, pa tjetër. Në publikës jo më godin e personajë publik. Po, po ka personajë që nuk ke kërkoj, nuk dëshirojnë vëmëndje nga jeta personale, edhe pse dashi pa dashi. Po, në momentin që ti bësh personajë publik, në mendoj që jeta private që ndronë private. Ka shumë personajë publike që duan të jenë të rezervuar, ja dalin të jenë të rezervuar, sepse ne kemi personazhe publike të cilat kanë qenë shpeshherë në portale për le të themi ose janë të mirënjohur nga gjithë publiku i gjerë, por që nuk dim asgjë për jetën e tyre personale. Pjesa tjetër pastaj ndoshta është më e vështirë ta ruash këtë gjë dhe të mbash një sens privatësie kur të dyja personazhet që përbëjnë një çift dhe po flasin pikërisht për një prishje raporti apo ndarje të tipologjive që përmendëm pak më parë, është shumë e vështirë sepse të dyja personazhet janë publike dhe le të themi secili përbën interes për palën e tretë që është publiku. Ndërsa për personazhet e tjera le të themi që jo të gjithë zgjedhin ta bëjnë jetën publike, vlen absolutisht edhe teoria e Angelit që e përdorin pas për strategji marketingu, por unë mendoj që shpeshherë edhe në Shqipëri jo të gjitha ne, duke lidhur pak edhe me kulturën tonë se si popull, me mentalitetet të cilat ne nuk arrim të shpërbëjmë totalisht, sepse duhet marrë parasysh që Shqipëria nuk është Tirana dhe le të themi ata feedback-un e marrin nga publiku i gjerë nga gjithë Shqipëria dhe janë ata target grupi, jo vetëm Tirana, kështu që le të themi që ne shpesh herë nuk ja dalin mirë ta përdorin edhe si strategji marketingu. Ideja është kontrollit, pra.
deri diku. Mund të dalë jashtë kontrollit, mund të jetë një efekt bumerang që është gjithmonë një risk për sa i përket personazheve publike, sepse me të njëjtin intensitet që mund pranohet diçka me të njëjtin intensitet mund edhe të refuzohet, kështu që ka shumë risje dhe nuk besoj që janë pikërisht në atë fazë ku mund ta përdorin si Shakira, për shembull, e cila e ktheu ndarjen, sa do e lënduar mund të ishte në një minjer ari dhe ja ditit të dilte, un uroj që ta ketë kompensuar të gjithë dhimbjen me të ardhura që arriti me sukses muzikor. Nuk jemi në atë fazë ne në Shqipëri, le të themi duke i referuar edhe mundësive të reduktuara të tregut krahasuar me atë jashtë. Por Angelia mendon se një pjesë e personazheve deri diku mbase këto historitë tyre personale, kryesisht problematika divorce apo dhe situata mbase siç ishte kjo e Majës që u publikua dokumenti ku ajo kishte paditurisht bashkëshorti, mund t'ia dërgojnë miqve të tyre kryesisht që janë gazetar për ta përdorur, për ta përdorur sërish tek ajo. Mbase nuk duan që t'jen ata personat që e bën publike, por sikur dashje pa dashje u publikua. Po, është e vërtetë në fakt, duke ditur që jetojmë në këtë vendin e vogël si Tirana, pa diskutim dhe që pjesa e koneksioneve e lidhjeve është akoma dhe me fort dhe me dukshme dhe mendoj vazhdoj të qëndroj mendimin dhe opinionin që pa diskutim që mund të për pa diskutim kemi një vit që merremi me këtë pjesë dhe mendoj që patjetër kjo lidhja e ngushtë që mund të ketë nga artistët tek gazetarët patjetër që përdoret më pas, jo vetëm për këtë pjesë, po dhe menaxherët e vet artistëve mund të bëjnë këto paktet kompletet me njëri tjetrin për t'i dhënë akoma më shumë për parësi. Kush nga çiftet mund ta ketë bërë këtë gjë? Mendon se mund të ketë ndonjë personazh? Por ke amencuar për dikë? Nuk e di. Mua kryesisht më është dukur i Majës. Maja. Po sepse ne telefonuam edhe gjë tjetër na tha mbase e tha për të mos reaguar, për mos na dhe më shumë informacion, po ajo e mohoi se çfarë kishte bërë, ndërkohë dokumentet dhe video që publikua më pas tregonte gjë tjetër. Është vërtet, në fakt duke marrë shkas kështu edhe nga materialet e mëparshme që ne kemi shqyrtuar nga çiftet e tjera të showbizit dhe Maja mendoj se e përdori pak këtë pjesë. Mendon se e përdori. Sepse deri diku e dim që kishte edhe artistë të rinj të cilët hynë në treg. Maja donte të katapultojë më mirë në tregun muzikor, mendoj se është një strategji e Majës. Po, unë mendoj këtë. Julio? Strategji. Katilda? Nuk mendoj që është strategji për të katapultuar, siç thua ti, sepse një video e till absolutisht për mentalitetin e një këngëtare si Maja, që nuk është 20 vjeç, por është e konsoliduar. Video ka qenë xhiruar nga ajo. Vetes, nuk mund t'i bënte vetes atë gjë. Ajo me të vërtetë mund ta ketë regjistruar për ta pasur si material, për ta përdorur në gjykatë, në prokurori, nuk e di se çfarë, por që të nxirrte ajo një video të till, duket pak e tepër. Nuk besoj se është rasti. Në momentin e inatit, ka qenë atë moment. Mund të ketë momentin e inatit, sepse nëse krahasojmë rastin e Princ Lekës, sepse thuaj që princi ishte marrë telefoni, por në fakt thuhet që princi e ka dërguar vetë atë video. Paktën detajet e fundit këtë treguan dhe nuk e di nëse mund të jenë raste të njëjta. Po, pjesë inati. Mendon se ka qenë inati. Unë mendoj. Për shkak se ishte pak shkak pronësia aty. Pikërisht. Dhe fakti që Maja ka bërë publike, mendoj që ka qenë pak duhet se nuk ka pas kurrë atë famën masive siç mund ta kenë dhe këngëtar të tjerë. Ndoshta ka qenë një singritje direkt për famë. Një lloj trampoline apo? Jo, mund absolutisht që mund qëndroj teorikisht nëse e shikojmë nga pikpamja strategjike mund të qëndroj, por në rastin e Majës nëse e konkretizojmë, ideja është që çfarë përfitimi do të sillte Majës një tipologji vëmendje e tillë. Ndoshta më shumë. Po, dhe skandali është vëmendje në fund. Shumë evente, jo, më shumë dasma. Jo, për të tuar asnjëherë, nuk po nuk është ndërtuar asnjëherë që mund të ketë më shumë dasma dhe më shumë koncerte se doli në një video të tillë. Do thon kjo teori bie. Mund të trajtohet në dy mënyra, absolutisht që mund të trajtohet, jam shumë dakord me Klotilden sepse mund të trajtohet në dy mënyra. Kjo mund të jetë absolutisht një arsye për të përfolur, por mund të cilësohet edhe një skandal që mund të ketë një efekt të kundër që publiku, siç e folëm pak më parë, duke referuar kulturës, mentalitetit dhe shumë çështjeve të tjera, mund të të publiku nëse të shikon të shpër, sepse kemi një problem. Publiku, shpeshherë personazhet publike, ja tashon një imazh të cilin e ka ndërtuar nëpërmjet le të themi televizionit, rrjeteve sociale, dalive publike që bën një personazh publik. Dhe në momentin që ajo panoramik thyhet, ajo panoramik që ka ndërtuar për secilin prej personazheve që mund të ndodhi në një video skandal të tillë, që mund të ndodhi shpeshherë edhe në daljet publike të tjera, reality show e tjerë, ku ata nuk veshin më atë petkun e personazhit publik, por janë personazhe reale dhe shpeshherë publiku mund të ketë patur një reagim
krejtësisht tjetër, që mund tjetë, mund ta ketë dashur më përpara si personazh, por nuk e ka dashur më, sepse ne nga ana konceptuale arrim të ndërtojmë imazhe për cilat i duam dhe momentin që nuk janë më ashtu, ne i shpërbëjmë në kokën tonë. Po, mund t'ja prasin e Luiz Zeli, që ka qenë fiksë rasti i tillë, që mori një super vrull të madh nga publiku dhe në fund pasaj jemi ditën e sotme që nuk është më aq e pëlqyer sa ç'ishte dhe atë famën që kishte. Se mendon se Luiz Zeli nuk vazhdon të jetë ende aq i pëlqyer, mendoj se në fakt ai dhe Kiara janë cilësuar se janë dhe çifti vitit. Mund të jenë çifti vitit, po se sa famë kishin dhe vëmendje kishin, nuk mendoj se e kanë. Kjo është nga faktor të tjerë. Pse mendon se nuk ka ndodhur kjo gjë tek Luizi? Nuk e di, ndoshta tipi i tij që në Big Brother ishte ndryshe dhe pasi doli ishte më ndryshe, deklaratat e tij që në Big Brother ishin ndryshe dhe pasi doli ishin ndryshe. Po në të shkuptim ndryshe, mund të ketë qënë. Base sepse ai kur doli u fokusua karierës muzikore, gjë që ishte e ti. Jo, kjo nuk mendoj, po edhe për si tush mashtrimet që bëri brenda në Big Brother, nuk ishin të vërteta dhe publiku një dit e beson dhe pasaj. Pra ti mendon se çdo gjë do zbulohet një dit. Po pa tjetër. Del të sheshit. Nuk e di Klotilda në zëndan të një mendim për... Jo, nuk mund ta... Të Luizit? Përveç asaj rënjes që mund të konsiderohet rënje fame për të arsye që spektakli mbaroi dhe kaq, dolon personazhe të tjerë. Nuk mendoj se në rastin e Luizit është kjo që thoni ju, sepse Luizi e konsolidoi imazhin e vet, i fitoi paratë që donte të fitonte, famën që donte të fitonte, u kthye, krijoi familjen që donte të krijonte, i arriti të gjitha. Tani fama e tij do eci në vit të drejtë, sepse do ketë ato luhatjet. Sepse jo domosdoshmërisht mund të kesh ti të njëjtin interes publik, sepse nuk zgjat asnjëherë në kohë. Ne kemi parë personazhe që kanë bërë projekte shumë të mëdha, kanë qenë në vëmendje publike për një periudhë të caktuar kohore dhe më pas ka gjithmonë në rënje. Çdo le të themi strukturë piramidale ka le të themi një tatë pjesë më pas, kështu që edhe në rastin e Luizit unë nuk mendoj as pak që nuk është më i famshëm siç është më përpara. Ai më përpara nuk ishte në vëmendjen publike, hyri në një reality show, që i dha një realizoi të gjitha qëllimet dhe i kaloi pritshmëritë mendoj edhe të vetat, se të tjerëve po e po, në gjykimin tim, dhe më pas ai vazhdoi le të themi karrierën dhe të merrte frytet e asaj që kishte synuar dhe ndërtuar deri në atë moment. Por nuk mund të jetë gjithmonë një vulkan aktiv që akumulon të gjithë vëmendjen e publikut dhe ka interesin tuaj. Mendoj se ai nuk është më i pëlqyer siç ishte më parë në publik. Mendoj se publiku nuk i pëlqen më sa më parë. Pak në perceptimin tënd, pak në ti çka ke parë, ti ke personazhet reja, kemi patur një tjetër reality show, kemi patur dy reality show, se cilët publiku afeksionohet reality show. Gjatë atë periudhe. Po. Jo, pa tjetër, po po flas vetëm për figurën e Luizit dhe për karrierën e tij, jo pa marrë parasysh dhe Big Brother atë tjetër që janë bërë. Jam shumë dakord. Unë mendoj që publiku në momentin nëse ja ka dhënë gjithë interesin e mundshëm që mund t'i atribuojë atij personi dhe figurës që ai kanë ndërtuar, por nuk mund të vazhdoj, është e lodhshme çfarë do lloj personazhi publik që ka qenë i ka rezistuar kohës me muzikën, me projektet, me artin, me çfarë do lloj gjëje, ka ardhur një moment që në treg ka hyrë një tjetër personazh i ri që ka marrë më shumë vëmendje, që ka akumuluar le të themi dhe ose ka lënë në hije këta personazhe që kanë qenë deri në atë moment, është e pamundur që ti të jesh konstant në famën dhe le të themi akumulimin e vëmendjes që ke. Mendoni se i bëjnë mirë personazheve që të bëjnë një pauzë një disa kohë nga muzika, nga ekrani dhe më pas të rikthehen sërish? Jo, është rrezikshme. Është rrezikshme mendon. Tërheqja është shumë rrezikshme. Prandaj depresioni më i madh tek artistët është ky, kur arrin majën dhe pastaj vjen ta pjeta. Gjithmonë pas majës vjen ta pjeta, kështu që ata përpiqen që ta mbajnë me sforcë atë votën. Do të bëjnë çdo gjë, mund të them, sepse dhe eksperimentojnë goxha ku janë. Po, dhe të bëjnë çdo gjë dhe bëjnë ato gjëra që edhe ndoshta dhe ne nuk na duken aq okay, si thua. Por nëse mund të them një çift që një ishte çift më saktë, që është në qendër të vëmendjes, duhet të themi kanë sukses me projekte të tyre muzikore, pa edhe koncertet, është ishtë qifti, godxha i bujshëm, në ndarjen e tyre Gjensila dhe Besi. Gjensila, Mërtezaj dhe Beskalaku, që, pa diskutim që i gjitha këndë që ato kanë publikuar për gjatë periudhës të ndarjes, janë të gjitha me miliona klikime, janë bërë virale, përse, sepse me njëherë janë marë si dedikime. Jam shumë dakord me ty, po flasim për një harë kohor të cilin, nëse marim rastin e Luizit, me që e kemi këtu, e ka konsumuar. Po. Jemi akoma në periudhën që mund të konsumojmë gjithë lajmet, gjithë kontentin që prodhohet, gjithë projektet që ata prodhojnë, sepse është akoma në atë sensin e kuriozitetit të njerëzve për të zbuluar. Por nëse qëndrojmë tek ata dy, sepse besoj se edhe i shqiptit mund të vijë një moment që mund të shuhet kurështja tashmë dhe të bjerë dhe vëmendja për shkak se deri diku edhe gjatë ndarjes sërish vëmendja është
tek çiftet, si gjatë periudhës që ishin. Që është bërë për çiftin, Gjensila dhe Besi, pa diskutim që kanë ndihmuar çiftin. Kryesisht ku profitet rrahtia ishte akoma më i madh. Rrahtia absolutisht dhe normalisht kjo pjesë i kanë ndihmuar si një trampolinë dhe si një rrugë që do të hidhte akoma më shumë në karrierën e tyre. Për të mos folur pas për pjesën e materialeve muzikore të cilat janë publikuar nga të dy, janë marrë më shumë edhe si disë, janë marrë më shumë si dedikime dhe pa diskutim që publiku dhe koresha e publikut për të ndjekur këto materiale ka qenë më shumë e hatashme se kur. Dhe mendoj që i është kthyer në sukses. Kjo pjesa e portfolios kaq shumë dhe kaq shumë nga gjitha portalet, nga gjitha mediat, mendoj që për këtë çift është kthyer në një sukses të vërtetë. Po. Por gjithashtu nuk e di nëse mendoni që e kanë përdorur karrierën e tyre muzikore ose më saktë ndarjen për karrierën e tyre muzikore. Jo, mendoj që është më thellë se kaq, nuk mendoj se e kanë përdorur për karrierën muzikore. Sepse kanë pasur një çift ka pas lajme vetëm dhaja si për lidhje, si për ndarje. Dhe mendoj që në këtë pikë që janë, edhe disa informacione private që kam ja disa miqtë e mi, mendoj që ato nuk janë të ndarë fare, por është thjesht më e thellë se kaq. Mendon se nuk janë ndarë as pak. Tani për te teorive konspirative, po, nëse mund të... qëndron teori konspirative, po është një... Shiko, në fakt, edhe unë ato mendoj që... Ne kemi pasur burimet e sigurta që janë ndarë, por në basë edhe ato burimet ta ke ngënjyrë, kjo nuk... Kjo do kuptohet vetëm kur të vinë reagim. Zakonisht çifte kaq të konsoliduar dalin me deklarata mediatike se cili prej tyre i jep lajmin që është ndarë. Kanë dhënë nga një indicie. Asnjëri, jo. Po, asnjëri prej tyre nuk e ka dhënë mesazhin të qartë dhe të prerë. Përveç se po e zgjasin atë thashë themnajën e ndarjes për të fituar sa më shumë klikime dhe ka mundësi që ato të jenë ende bashkë. Unë mendoj që në të paktën në një video që kam parë në Instagram, nuk e di se sa font ose burimin i sigurt informacioni mund të cilësohet, por shikoj Besin në që pjesë e një reality show që thotë po flisja me ish bashkëshortën, po për ish bashkëshortën. Ideja është që ne dim në të paktën me sa informacion kemi ne dhe nga lajmet e tjerë për zhvillimin e jetës këtij personazhi publik, ai është martuar një herë. Kështu që në momentin që e cilëson dikë si ish bashkëshortja, mendoj që këtu ka një ndarje dhe ka një aprovim, një pranim ose dhe mënyra se si e komunikoi këtë, domethënë nuk ishte diçka e cila mund të ishte skenuar apo diçka e tillë, domethënë ne tha krejt rastisht ta në bisedë të tillë, por flasim për një aktor dhe humori është një ndër le të themi fusha ato. Po mënyra se si e tha, besoj që dhe aktorët më të mirë nuk do të kishin mundur, domethënë u duk shumë e natyrshme. Mund të jetë natyrshme, që ne mund të paktën burimet e sigurt ata kanë treguar që ata nuk janë së bashku, shkaku nuk dihet ende, por dihet që janë ndarë sepse nuk jetojnë më as në një shtëpi. Por nëse kalojmë pak tek romancat e reja, kryesisht tek romancat që presim dhe një dasëm, nëse flasim për Dafina Zeshirin dhe Krishnik Gjergjin, një dasëm është shumë pritur, është përfolur që Dafina mund të jetë Shazam, nuk e dim ende fiksik këtë gjë kur të vijë një konfirmim nga këngëtarja, ama përgatitjet për dasmën kanë nisur. Ka nisur përgatitjet në fakt për dasmën edhe dhe pritet. Pritet pa diskutim, është një nga këto evente që publiku mezi po e pres sepse bëhet fjalë për një ndër këngëtarët më të dashur shqiptare siç është Dafina Zeqiri dhe aludohet dhe po mendohet që ka nisur edhe kjo shpërndarja e ftesave të dasmës. Mendohet që do të jetë një dasmë shumë e madhe me përmasa shumë të mëdha. Dafina Zeqiri ka vendosur që e kemi parë shumë avantgard në stil dhe këto gjëra që e përfaqësojnë Dafinën, por të dhënat të cilat dhe ne si gazetari i kemi është që do bëhet një dasëm shumë e madhe, doj që të bëjë një dasëm tradicionale, të ndërthurur dhe me atë moderne, por... Po për shtatzanin? Mendohet që ti jetë shtatzan në fakt, nuk ka burimet sigur të apërse për këtë shtatzanin, por... Dukur pak. E rumbullakos. E rumbullakos nuk ditë të zhdukur të ty Angjeli? Po dhe mua në fakt po, por... Se nuk dihet, shumë herë janë përfolur, por derisa të vinë një konfirmim nga këngëtarja. Klegja, me do nuk të dasma e vitit? Do mund të jetë dasma e vitit, por me që folim për atë vëmëndjen e madhe që të shtrirë në ko, dhe të klasim për dasmën që t'ja lëm në një moment të dytë pritje së ëmbël. Është surprizuese në është surprizuese. Mund, absolutisht që mund të pritej, por jam shumë kurioze të shikoj Dafinën nuse. Si që tha dhe Angjeli që shpesheri kemi parë me tipologji stilit të ndryshme, që le të themi shumë autentike në mënyrën se si e përfaqëson të gjithë imazhin që ka ndërtuar ndër vite, dhe kemi parë shpesherë në mënyra të ndryshme, në stile të ndryshme, por jo si nuse, duke marrë parasysh edhe që në Shqipëri ne nuse si atribuojmë një imazh të caktuar, një imazh tradicional, shumë guximtare si Dafina, dhe Dafina nuse dhe unë ka bllokuar
ka provuar të vishet sinuse para disa vitesh për një projekt. Edhe një që ka unë pas kam humbur ta, po që një rast. Po unë do isha shumë kurioze nëse martohet këtë vit. Këtë vit ka në fund të vitit. Po, përveç do isha shumë kurioze si do ishte dasma e Prince Lekës, dasma e dytë e Prince Lekës me fotografen Blerton, sepse dasma e parë ishte nga ato super luksoze ku ishin gjithë mbretëritë dhe principatat e botës ishin në Tiranë. Nëse Prince Leka ka hyrë në botën e showbizit, të shohim se si u ta pik dasmën e tij, sepse deri tani nuk ka qenë në botën e showbizit. Mendon ti Julio se do jetë një dasmë mbretërore jo? Nuk i dihet, nuk i dihet sepse thash që Princi dhe Blerta kanë hyrë në atë botën, madje mund të themi që janë ndër çiftet më të klikuar të momentit. Po, çiftet në rrugë janë shpesh. Dhe zakonisht çiftet të tillë e bëjnë dasmën ceremoninë në këtë moment të vrullshëm. Mendon se mund të vijë kaq shpejt në moment tjetër? Po, besoj që po. Po, ama një tjetër dyshe që nuk u mor vesh kur nëse janë apo nuk janë bashkë, sepse zërat së fundmi kanë treguar që mund të janë rikthyer sërish, është Ledri Vula dhe Sara Hoxha. Kur nuk dhan një konfirmim, edhe kur janë pyetur sërish e kanë anashkaluar si përgjigje ose thjesht kanë dhënë një përgjigje që nuk e dim ku jemi as vetë si marrëdhënie. Detaj që kanë gjuar kohët e fundit nga Sara, ka qenë një intervistë në një televizion dhe ka thënë që në filmin e dytë mund të jetë protagonist, nuk e ka mohuar që mund të jetë protagonist ose pjesë Ledri Vula. Po. Dhe ndoshta edhe mund të ketë një ribashkim. Ose ndoshta s'jam dha kur. Ose ndoshta nuk u ndan kur, nuk e di Clotilde, mendon se u ndan ndonjëherë këta të dy? Kriz kanë pasur. Si çdo marrëdhënie. Po, po jo ato ndarjet që përfundimtare. Për të kur nuk folën keq për njëri tjetrin. Një deklaratë publike nuk e patëm në fakt, as nga Sara, as nga Ledri, dhe kjo na bën si publik, ndiqen në Instagram, është vërtet, por nuk si publik na bën të kuptojmë që deklarata nuk është bërë, nuk është se kemi një konkluzion, një përfundim të caktuar, që shiko këtë ky çift është divorcuar. Unë mendoj që ka patur krizë, ka patur ndarje, duke marrë edhe informacionet që ose le të themi ato fjalët që ne dëgjojmë lart e poshtë nëpërmjet lidhjeve ose raporteve që mund të kemi me persona të afërt, kështu që uroj të jenë rikthyer, pse jo, sepse ata përderisa kanë ditur ta ruajnë këtë le të themi raport respekti nga të dyja palët, do të thotë që ka patur ose kanë ditur ta ruajnë shumë mirë ose ka patur edhe akoma ndjenja, kështu që uroj të jenë rikthyer. Dhe unë shpresoj. Më fal, ka dhe një gjë që një këngëtar beqar mbush më shumë sheshe dhe koncerte se sa një këngëtar i martuar. Kështu që Ledri mund ta ketë përdorur pak se strategji këtë për të rikthyer më shumë audiencën drejt vetes. Po. Unë ju falenderoj shumë, e kemi pritur në fund të programit. Shpresojmë që ky vit të mbyllet më me pak drama dhe sa më shumë romanca të reja apo jo dhe martesa. Urojmë shumë. Të ketë sa më shumë martesa dhe sa më pak divorce. Drama do shtohen. Bindur, sa më shumë të pasur të jenë artistët, sa më shumë jetë të bëjnë, aq më shumë histori do kenë. Aq më shumë histori do kenë. Klotilda, të falenderoj shumë. Julian, të falenderoj shumë. Klegja, Angeli, shumë faleminderit. Ju falenderoj pa. Faleminderit. E pra, dashur miq, kjo ishte puntata e fundit për këtë sezon të parë të Stacionit Rozë. Unë të them të drejtën, si një sezon i parë dhe i imi, dua të falenderoj sigurisht drejtuesit e Radio Televizionit Shqiptar, zotit Alfred Peza, po gjithashtu edhe drejtoreshën programacionit Bora Gjani. Gjithashtu dua të falenderoj njeriu që ka qenë me mua që në ditë të parë, që në nisje të këtij programi, regjizorin time Sara Jaupajn, e cila më ka suportuar që në ditën time të parë dhe falenderoj shumë, sepse pa ty sigurisht ne nuk do mundeshim ta bënim të gjë, ndjesë sepse mua më kanë kapur emocione tani. Falenderoj gjithashtu të gjithë ekipin e teknikës, falenderoj të gjithë çunat që kanë qenë me ne këtu, kameramanët, të cilët kanë bërë një punë të mrekullueshme, falenderoj dhe gazetaren time Rea Hidrin, e cila ka qenë pjesë e imja përgjatë këtyre muajve. Dhe bashkë do të shihemi sërish sezonin e ardhshëm me shumë mundësi dhe ju uroj një verë sa më të bukur. Deri atëherë, kalofshi sa më mirë.